Si e pat refuzimin që kryeministri Albin Kurti i bëri Edi Ramës dhe nuk erdhi në takimin informal që u mbaj ditën e djeshme? Prej nga ky konstatim se pati refuzim, kam përshtypjen që edhe kjo çështje nuk shtrohet me dashamirësi, as nga redaksia juaj për fat keq. Por në momentin që vjen një ftesë dhe nuk je i pranishëm, do të thotë që është refuzuar, apo jo? Sepse kryeministri Rama ka deklaruar që ka një ftesë. Po sigurisht që ka pasur një ftesë dhe ka pasur një përgjegje me një arsytim relativisht logjik për situatat kësaj natyre. Agenda politike e tij ka qenë e ngarkuar dhe tashmë është publike pse dhe si. Pra nuk ka pas refuzim, por ka pas shpjegim pse nuk mund të jetë në këtë takim. Dhe nuk ka nevojë të fryhet këtij zjarri. Absolutisht nuk është për t'i fryrë këtij zjarri zoti Ramabaja, po marr parasysh faktin që kryeministri Rama e ka deklaruar se do të mbahet ky takim informal që në ato dy ditë kur kreu turin ballkanik në rajon. Besoj keni ndjekur edhe deklaratat e kryeministrit Rama. Për këtë arsye duke marr parasysh që kryeministri Kurti ka qenë në dieni të këtij takimi, pra nuk ka qenë një takim i cili është zhvilluar vetëm një javë, është nuk është njoftuar vetëm një javë para se të mbajë ky takim. Po gjithsesi, për të vijuar bisedën, vetëm për të sqaruar që nuk është një qëllim i keq i redaksisë tonë për ta nxjerrë në këtë këndvështrim. Jo, më fal, po do të ndërhyj, sepse mediat shqiptare përgjithsisht, edhe në Prishtinë edhe në Tiranë, nuk janë korrekt në këtë raport. Dhe redaksia juaj duhet të ndryshojë qëndrim këtë pikpamje. Nuk ka nevojë të krijojmë afinitete që dëmtojnë raportet mes dy qeverive të dy republikave tona, kur de facto kemi nevoj për këtë diçka tjetër. Agendat politike të kryeministrave të republikave gjithkund i krijojnë ata vetë. Dhe në një javë para takimit nuk mund të përcaktohet një agendë diku tjetër.